Me 10 qytetarë që kanë vërsi nga heroina dhe opiodat të tjera kanë protestuar një ditë më parë para policisë qytetit të Durrësit pasi prej më shumë se 2 ditësh nuk kanë marrë metadon. Ata kërkojnë që të marrin sasinë e metadonit pranë shoqatës Aksion Plus në Durrës, që merret me tretimin e tyre. Sipas tyre, sasia e metadonit për të mbuluar nevojat e këtyre personave ka ardhur në qytetin e Durrësit, por mjeku përgjegjës nuk i ka shpërndar. Gjatë protestës së djeshme ata u ankuan se po ngelin pa punë, pasi nëse nuk marrin këtë lëndë, kalojnë në një gjendje të rënd fizike dhe mendore. Nda janë përzën nga puna. Ndahet metadonit, gjithë të quna që i shefti, që të duken quna të urë, quna të mirë, ne, nga mas kësa e orë do fillojnë thynë makina se du në blinë drogë. Metadonit ne ka dhonë shteti, aji o shumush për vetën e vetë doktori. Edhe na lene në turturone. Unë kam 20 vjetë që pi metadon. Këto janë 3 farë, unë kam 20 vjetë, janë 54 vjetë. Kam 23 vjetë që pi metadon, dhe po mos pi metadon sot, do shkoj, o do marë televizorin e shpis, o do thynë një nga këto makinat. Unë shkëtët më punë, ma, nga i nga punë, bëna dyja pa punë. Se, unë po s'pi vate, unë s'punoj dotë. Eksistencën e metadonit në depot e konfirmon edhe Gazmir Demiri, cili është dekuretari i shoqatës së terapisë, por ai thotë se mos korrektesa qëndron tek vetë këta persona. Në një intervistë për mediat, ai tha se prej 7 vitesh një numër i konsiderueshëm përdoruesish të lëndëve narkotike nga Durrësi, Kavaja dhe Shiaku trajtohen me metadon për të shkëputur vartësinë nga drogat. Unë mora vetë iniciativën, sepse kisha disa ditë që merresha dhe me rajonin e policisë, së cilët kanë pas shumë konfrontime me personat që përdorin metadon. Metadoni nuk është në zhdukje, është metadon si sasi, e kupton, por kuptohet që edhe metadoni ka vështirësi të veta kur të rriqet nga qendra e Aksion Plusit. Metadoni është një lëndë e cila kategorizohet e drogra depresive si alkoli, hashashi apo edhe opiodet të tjera, ndaj ajo përdoret për trajtimin e njerëzve me varësi nga heroina dhe opiodet e tjera.